Buksim, realisht më vjen mirë që kjo trez diskutimi dhe kjo nisë me zhvillot në shtetin simbol patriotik të protestave dhe mikpritjes. Gjithashtu realisht më vjen keq kur shoh në rrugët të Kuksit që është bashkëtisur nga të rinj, nuk ka frymë të rinj dhe nuk ka pismarrje të rinj dhe këtu në Trujez, ku jemi konkretisht disa të rinj. Duhet të themi që Mini Shengel është një komplot midis Ramës dhe Vučić. Shumica e të rinjve kuksian janë të orientuar nga Perëndimi. Realisht Edi Rama dhe kryeministri duhet të përdor politikat posaçme që të rinjtë e Perëndimit të sjellin në Kukës dhe jo të përdor politika apo komplote dhe politika bashkëpunuese me presidentin Vučić. Ne duhet të ngrihemi dhe kjo frymë që kam mbet, jo ndoshta jo e të rinjve, po të tjerëve që duhet që të rinjtë të thenë këtu. Do t'i jepim një mesazh që Kuksi, ky qytet strategjik midis Kosovës dhe Shqipërisë, do të bëhet qyteti simbolik i bashkimit dhe protestave, të mos lejoj që kjo nisë Mini Shengen, që ka dhe shumë ndoshta përfitime të dypalëve Rama Vučić, por realisht për Shqipërinë është një tragjedi, ku duhet të ngrihemi të gjithë, sidomos me datën 21 dhjetor, ku do të zhvillojmë dhe një protestë dhe do të bëjmë thirrje të gjithë të rinjve të jenë pjesë aty dhe të themi ndal kësaj Mini Shengel, ndal këtij komploti që të rinjtë të kthejnë shpresën tek vendi i tyre dhe jashtë vendit të tyre. Faleminderit.